Sulmuesi i Serbisë Aleksandar Mitrović doli në konferencën e zakonshme për shtyp në prag të ndeshjes së sotme kundër Shqipërisë në orën 20:45. Ai doli krah trajnerit të tij dhe u shpreh se çdo herë duhet të luajnë përfitore. Me respekt të madh çdo kundërshtar, Argjentina, Andorra, çdo herë duhet të luajnë përfitore. Pastaj çfarë mund të ndodhë gjatë ndeshjes është çështje tjetër, a jemi apo jo të kënaqur me rezultatin. Jam çdo herë i përgatitur, kur e kam petkun e kombëtares kam dhe inspirime të tjera për kombin tim. Çdo herë dëshiroj të jap maksimumin për shtetin dhe për veten si lojtar. Nesër një ndeshje shumë serioze për ne, fokusi ynë është fusha dhe fitoria jonë që të kualifikohemi. Do të jetë perfekt nëse fitojmë. Fokusi im është dhe jem në ekip të përgatitem për çfarë thot trajneri. Fokusi ynë është të fitojmë 3 pikët. Kemi thënë që Shqipëria ka një ekip dhe trajner të mirë, ka ekip serioz, e kemi analizuar. Duhet me qenë në nivel të lartë për ndeshjen. Më e mira është të fitojmë 3 pikët dhe kaq, deklaroi ai.